Mirëditë të gjithëve, përsa e përfunduam një takim të radhës me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, deputetin Lumir Abdigjiku, të cilin e falenderoj për bashkëpunimin, mirë po në të njëjtën kohë më duhet të konstatoj që bisedimet rezultuan të pasuksesshme, për shkak se asnjëra prej ofertave që ne kemi bërë nuk u pranua nga kreu i LDK-s. Fillimisht ne ofruam që Lidhja Demokratike e Kosovës në bashkëqeverisje me Lëvizjen Vetëvendosje dhe me partnerët e tjerë që i kemi ne në mazhorancën prej 66 deputetëve, ta ketë zëvendës kryeministrin, Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe 3 ministri të tjera. Unë kam preferuar që zëvendësi imi të bëhet pikërisht zotëri Abdigjiku dhe në këtë mënyrë të fillojmë një kapitull të ri të bashkëpunimit e bashkëveprimit midis Lëvizjes Vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ju e dini që edhe para një viti unë pata shkruar një letër kryetarit Abdigjiku, më mirë ta bëjmë tash se sa më vonë koalicionin, nuk u bë as atëherë, as tash, dhe kjo është për të ardhur keq, sepse në këtë mënyrë Kosova po shkon drejt zgjedhjeve të reja tërësisht të panevojshme, që i humbin kohë shtetit të Kosovës, por njëkohësisht edhe buxhetit të Kosovës mjete. Së paku 10 milion euro kushtojnë zgjedhjet e reja, të cilët do të sjellin rezultate paraforësisht të përsëritura dhe të cilët nuk do të sjellin zgjidhje, për shkak se sërish nuk do ta kemi numrin prej 80 deputetëve për të siguruar kvorumin në sallë. Unë edhe më tej besoj që zgjedhjet nuk janë të nevojshme dhe se është dashur të përpiqemi më shumë dhe sidomos nuk është dashur të refuzohet oferta jonë për bashkëqeverisje. Kur u refuzua oferta jonë për bashkëqeverisje, pra që Lidhja Demokratike e Kosovës ta ketë zëvendës kryeministrin dhe 4 ministri, në shpjegimin që vetëvendosja nuk duhet të ketë të 3 pozitat e larta shtetërore, atëherë ne bëm një ofertë tjetër për Lidhjen Demokratike të Kosovës, e kjo është që pozita e kryetarit të kuvendit dhe e nën kryetarit të kuvendit të pësojnë një rokad, ashtu që ose nën kryetari i LDK-s ose dikush tjetër për cilën përcaktohet LDK-ja zë pozitën e kryetarit të kuvendit, ndërkaq që kryetaria aktuale e kuvendit dhe ushtruesja e detyrës së presidentit, zonja Albolina Axhiu, do të bëhej nën kryetare e kuvendit aty ku tash është pozita e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Në këtë mënyrë ne do ta kishim edhe më tej qeverinë, nuk do të kishim zgjedhjet e panevojshme, por përveç kësaj Lidhja Demokratike e Kosovës do ta kryesonte legjislativin, do ta kishte kryetarin e kuvendit, ndërkohë që për kandidatin ton, Glau Konjufcën, ne nuk kemi kërkuar vot për nga Lidhja Demokratike e Kosovës, ata vetëm le të votojnë si të duan, pra abstenim, kundër edhe për, por le të votojnë, sepse konsiderojmë që qasje shtetformuese, shtetndërtuese, progresive, është ajo në të cilën deputetët si të zgjedhurit e popullit e marrin të drejtën e tyre edhe si detyrim, si llogaridhënie, si përgjegjësi ndaj atyre që i përfaqësojnë, por njëkohësisht edhe për funksionimin sa më të marrë e të mirë të shtetit tonë dhe të sistemit të tërësisë institucioneve të Republikës tonë demokratike e parlamentare. Por as kjo nuk u pranua, pra ishte një mundësi që të mos thuhet që të 3 kandidatët vinë nga subjekti vetëvendosje, edhe pse qartazi në rast të zgjedhjes kandidatit të Lëvizjes Vetëvendosje, në atë rast i zgjedhuri nuk do të ishte edhe antari i Lëvizjes Vetëvendosje, por megjithatë natyrisht do të vinte nga subjekti vetëvendosja dhe në fund do ta kishim një president i cili ka pushuar se qeni antari i vetëvendosjes, kryetari i kuvendit do të ishte nga LDK-ja dhe ne do të vazhdonim punën tonë si qeveri, meqenëse se nuk u pranua bashkëqeverisja e insistohej që vetëvendosja të mos i ketë të 3 funksionet. Dhe tash nuk kemi si çfarë ofertash të tjera të bëjmë më,
në ndërkohë që as nuk u kërkuat diçka tjetër prej nesh. Ju e keni dëgjuar edhe deklarimin e zëvendës kryeministrit të parë dhe ministrit të punëve të jashtme të diasporës, nën kryetarit të parë të lëvizjes vetëvendosje Glau Konjufcës, i cili ka thënë se unë tërhiqem nëse ka figurë konsensuale, pra ne nuk e kemi pasur asnjëherë me çdo kusht Glau Konjufcën dhe nuk është e rastësishme që ne kemi propozuar Glau Konjufcën më pak se 30 orë para mesnatës ndërmjet 5 dhe 6 marsit, ndërkaq kundër kandidatën, deputetën tonë Fatmire Mulhaxha Kolçaku, kemi propozuar më pak se 3 orë para mesnatës ndërmjet 5 edhe 6 marsit. Pra, ne nuk kemi qenë asnjëherë të interesuar që të jemi total tek udhëheqja e shtetit në të 3 pozitat e larta, mirë po kur askush nuk sjell asnjë emër, ne ishim të detyruar që të ecim përpara si fitues të zgjedhjeve. Le të mos harrojmë që për herë të parë në historinë e Kosovës një subjekt politik i ka 51.1% dhe kjo ka qenë jo veç e pa parë, po edhe pa imagjinueshme, veç se ky është vullneti i popullit. Tesh ne nuk mund të krijojmë bashkëqeverisje, bashkëpunime në kundërshtim me vullnetin e popullit, në kundërshtim me rezultatin e zgjedhjeve dhe unë mendoj që nuk është mirë që të keq përdoret çështja e korumit në mënyrë që të mos njihet rezultati i zgjedhjeve. Dhe përveç kësaj, subjekti lëvizja vetëvendosje me 57 deputet, ose si mazhorancë që jemi me 66 deputet, ne jemi të vetmit që kemi sjell emra. Ju e dini që ka qenë edhe emri i Andin Hotit. Në këto takime që kam zhvilluar unë, 2 takime me kryetarin e PDK-s Bedri Hamzën dhe shumë më tepër takime me kryetarin e LDK-s Lumir Abdixhikun, vetëm lëvizja vetëvendosje është ajo e cila flet me emrat përveçëm. Të tjerët nuk po flasin me emrat përveçëm. Kam përshtypjen që shumë më tepër është fol për emrat përveçëm në vitin e kaluar kur bëhej fjalë për kryetarin e kuvendit, sesa tash për presidentin, ndërkohë që pikërisht emri i përveçëm i presidentit e bën situatën singulare, sepse aty është shumë e rëndësishme kush është emri dhe mbiemri që propozohet dhe do të zgjidhet. Pra edhe një herë po them, në këto takime të cilat i kemi mbajtur, nuk kemi pasur kërkesa, nuk kemi pasur oferta dhe nuk kemi pasur propozime me emra të përveçëm. Që të gjitha këto i ka thënë vetëm lëvizja vetëvendosje. Nëse nuk ndryshon diçka në këto ditët e mbetura, atëherë thjesht mua më mbetet të konstatoj që ka më shumë dëshirë, vullnet, interesim për zgjedhje të reja se sa që kjo prezantohet publike për ta zgjedhur presidentin, a do të dërgoni një zyrtare Partisë Demokratike për të gjetur një figurë konsensuale në këto ditët e fundit të afatit kushtetues, dhe pse është kaq e vështirë për lëvizjen vetëvendosje ose kaq i rëndësishëm posti presidentit për lëvizjen vetëvendosje përderisa keni qenë të gatshëm për bashkëqeverisje me LDK-n, pse jo me ofru një propozim LDK për president? Lidhja Demokratike e Kosovës ka thënë që ne nuk i kemi as përsofërmi numrat për të pasur presidentin. Dhe ju duhet ta kuptoni që Lidhja Demokratike e Kosovës i ka 15 deputet. Me 15 deputet mundesh mi mbledh në nënshkrimet vetëm për gjysmë një kandidati. Se edhe për kandidat, për president të duhen 30. Për të zgjedhur të duhen 61 në raundin e tretë nëse i kenë 2 raundet e para të 10. Pra, me fjalë të tjera, ata nuk kanë qenë të interesuar sepse kanë thënë që ne s'kemi numra për këtë gjë. Por nëse ka pas ndonjë ide për ndonjë figurë konsensuale, është dashur të ma thonë. Pra diçka jashtë prej partive politike. Në këtë kuptim, nuk po insistojmë ne që me dojmë mos t'i kemi të 3 pozitat. Nuk po insistojmë. Ne, pra si që kuptuat nga oferta e dytë, ne kemi propozuar që të ndrojnë vendet nën kryetari i LDK-s me kryetarin e kuvendit nga radhët e vetëvendosje. Nën kryetari i LDK-s që është edhe nën kryetar i kuvendit. Por nuk u pranua një gjë të tillë. Pra nuk mund të thuhet më tutje që vetëvendosja insiston në të 3 pozitat. Ajo që intereson lëvizjes vetëvendosjes dhe qeverisë së Republikës është që të kemi mbarvajtje të punëve. Ju e dini që unë ngelem kryeministrin detyrë. Me atë çka do të mund të mbetet mongut Kosova është pa parlament, që në fakt është arena kryesore e opozitës. Prandaj është një situatë
për bindjen time, për bindjen vetëm pak se nuk e përfundova pyetjen, jeni me nxitim shumë ditë, ëh.